Përveç konferencës dy ditore të mbajtur në ambientet e Hotel Koloseu në Shkodër, përfaqësues dhe përfitues të projektit Nalas për menaxhimin e mbetjeve të ngurta kanë vizituar nga afër landfillin e Bushatit. Përfaqësues të njësive vendore, qoftë nga Shqipëria por edhe nga vendet e rajonit, Kroacia dhe Italia, janë njohur me procesin e depozitimit të mbetjeve urbane në këtë landfill nga dy qarqet, qarku i Shkodrës dhe qarku i Lezhës. Gjatë këtij inspektimi, pjesëmarrësit kanë hedhur idenë riciklimit të mbetjeve urbane në këtë landfill, një proces që përveç kostos, sjell edhe minimizimin e mbetjeve, çka do të ishte një benefit për gjithë. Nëse ne nga ky moment mund të fillojmë bashkitë e reja të mendojnë ndarjen që në bazë dhe këtu të vi sa më pak siç është dhe trendi sot në vendet e Bashkimit Evropian që landfillet të jenë në minimum ta çojnë mbetjen të jenë pika grumullimi, pjesa tjetër riciklohet, ripërdoret, ketë forma të tjera. A mendoj që mund të shtohet jeta këtij landfill? Studimi këtu ka konsistuar. Nëse ne do të riciklojmë të paktën deri në 15% se po pretendojmë për më shumë, normalisht do të zgjatet jeta e landfillit. Landfilli i Bushatit, një nga investimet më të rëndësishme gjatë viteve të fundit në fushën e mjedisit, shpesh herë është përballur me situata as pak të kënaqshme, sa i takon pagesave nga njësitë vendore. Megjithatë, tashmë gjithçka është në pritje të investimeve nga qeveria shqiptare në lidhje me teknologjinë, që është e domosdoshme për të rritur jetëzatësinë e këtij landfilli në qarkun e Shkodrës, pasi në të kundërt, ky landfill mund të kthehet vetëm në një vend depozitim mbetjesh, duke krijuar probleme edhe për komunitetin.